Sepse realisht është një imazh që mund të ndihmoj lehtësisht për të kuptuar si e shohim ne të sotmen, krahasuar me të djeshmen dhe në raport me të ardhmen. Duke sjell krahasimin me rindërtimin, mund të thuhet që nëse sot kantierët tona të rindërtimit dhe secili le të sjell me imagjinatën e tij parasysh laçin apo fushkrujen që janë apo thumanën apo cilin do tjetër kantier ku puna është në vazhdim, janë faktikisht një pasqyrë e një situate ku është vendosur e gjithë infrastruktura nëntokësore, janë vendosur themelet, janë ngritur karabinat, por faktikisht nuk është ende një situatë e banueshme në sensin e funksionalitetit plot të atyre godinave për cilat vazhdon puna që të pajisen me të gjitha sistemet e brendshme dhe përfundimisht nga kantieret kthehen në vend banime. Kjo është situata edhe në këtë sektor dhe në çdo sektor, por ama krahasuar me djeshmen është një situatë qartësisht e ndryshme dhe është një situatë ku qartësisht mund të shihet e nesërmja, ndërkohë që e djeshma ishte si situata pas tërmetit.